Ne kryer në Bosnje dhe Hercegovin. Republika e Francës do të jetë një nga bashk sponsorizueset e rezolutës për Srebrenicën që pritet të diskutohet më 17 prill në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Kështu ka njoftuar sot herët në mëngjes përmes rrjetit social X qendra për përkujtim në Srebrenicë. Në tekstin e qendrës përkujtimore falenderohet presidenti Emmanuel Macron, misioni i Francës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe populli mik i Francës nga Srebrenica. Ata ka ndar edhe një video të fjalimit të presidentit Macron të disa viteve më parë me rastin e përvjetorit të genocidit. Aty Macron deklarohet se Franca kujton dhe do të kujtoj gjithmonë vuajtjet që përjetoj Bosnia në momentet më të erta që Evropa ka parë që nga fundi i luftës së dytë botërore. Krimi që ndodhi më 11 korrik të vitit 1995 për Macron u vlerësua si një nga tragjedit më të këqia në historinë moderne. Por Serbia nuk ka dhënë përgjithësi dhe aktorët e shumë krimeve në Kosovë vazhdojnë të ikin drejtësisë dhe përballjen me gjykatat qoftë në Kosovë apo në